në dy bashki ku shumë shpejt do të kemi dhe emrin e fituesit kandidatit që do të drejtoj bashkit për katse. Jam me Eni Ferhatin në Vor dhe me Lucy Përgjegjin në Kamës. Fillimisht përshkoj tek Lucy e më pas do të vi tek ti Eni. Lucy, a është mbyllur votimi në Kamës zyrtarisht nga informacionet që ti ke? Sidorela, zyrtarisht nuk është votimi në të gjitha qendrat e votimit, por jemi drejt minutave të fundit të mbylljes së procesit, duke qenë se ora tashmë shënon 7:04 minuta, në qendrat e votimit të cilat nuk kanë më votues të paraqitur, do të vijojë me procedurën e mbylljes së votimit dhe pra monitorimin e pajisjeve PEI elektronike në cilat është votuar. Ndërsa në qendrat e votimit të cilat ka ende votues për të votuar, do të pritet derisa të votojë, le të themi kështu edhe personi i fundit që do të jetë në radhë, më pas do të bëhet edhe mbyllja. Pasi të mbyllet i gjithë proces i votimit në të gjitha në 133 qendrat e votimit të bashkisë Kamës, do të sillen të gjitha në ZAZ numër 27 ku edhe u ndodhen, pranë gjimnazit Ibrahim Rugova, ku do të bëhet edhe kryqëzimi i të dhënave nga pajisjet PEI për të marrë kështu edhe rezultatin se kush do të jetë fitues për bashkinë Kamës. Deri tani në bashkinë Kamës kanë votuar 25226 votues, nga këto 9271 kanë votuar në ZAZ-n e Paskuqanit, ndërsa 15955 votues kanë votuar në ZAZ-n Kamës. Në total në përqindje 41.88% votues, nuk është arritur shifra prej 52% numrit të votuesve që ishte shënuar në zgjedhjet e 2021-shit, por mund të themi që ka qenë krahasuar edhe me bashkitë e tjera, ka qenë një shifër relativisht e kënaqshme, as shumë e lartë, as shumë e ulët përsa i përket pjesëmarrjes së votuesve në bashkinë Kamës. Sapo të ketë të reja, Lucy, mund të kërkosh linjën dhe do jemi përsëri bashkë, se Kamza, Vora dhe Elbasani do të kenë një vëmendje të veçantë, duke qenë se do të na njohin me rezultatet më shpejt se gjithë bashkitë e tjera.